dëmëtimi. Jo, apokalipsa është për opozitën. Jo, se, jo, për ty, me dëgjuën ndryshim total, po këmirë. Toruan, konfuz total, mjegull. Apo qështojnë fjalla popullore si qurat mjegull. Dhe kjo fatkesia ty, në ndërsa Zotë Escobar, besoj që tjetërherë kur gjenë në region, si diplomati karierës i regjur me përvojë dhe mbamendjet madhe historike me vendin. Nga regioni vjen Escobari? Të njërsitet, po, të njërsitet edhe në region, si kur që po njërsitet kur po del në ndigjimet e senatit Amerikan para Zotit Mendenez. Mos ta merë letë edhe mos ta nënshmoj, mos ta nënshmoj demokrasin, jo që pe nënshmon. Por, ta ketë parashë Lerin Gashi thot shtetet e bashkuara nënçmojnë demokracinë. Nuk e thash, jo se ta ketë parasysh. Ta ketë Zoti Escobar parasysh që nuk jemi në... Qka është në kati ti ju përshikuati që na dinë se Escobar ka qenë me detyrë në një periut në Beograd. Zoti Escobar e një shumë mirë rajonin, e një shumë mirë raportet... Po, dy kapela. Edhe Zoti Escobar i ka dy kapela. Edhe serve. Urdhërojmë? Zoti Escobar i ka dy kapela. Po, valët që nga shërbimi, nga çfarë është i ngarkuar zoti. Për të na ndihmuar me nxjerr, me ndal pi status quo pa na bodam ne, po. Duke mos mundu me ledhatu Serbin, vetëm me nxjerr pi Rusis. Mendon që shtëpia bëhet e lejon një diplomat prongu që shoshtë Escobar me të mtu Kosovë, no? A ti po menon që Kosova lejon një kryeministë trongu zotit Kurti me dëmtu Kosovë, no? Unë e jam mos me lonë, të kërë që to jam përdo. Unë jam mos me lonë, edhe njonin edhe tjetër. Unë e jam të lu, jo, unë e ajer e zbatot politikën e shtetet bashku me ju tamë. Po dhe me kohë. A Zoti Kurti obligohet me zbatu politika, po qka ozi mandatu. Zoti Kurti mund të dëmtoj shumë Kosovën. Vetëm në fakt shumë kriministra. Shumë kriministra i dëmtojnë vendet e tyre. Po. Bilën e demokraci, nëse ndalësh e mendon, janë të shumë të pak kriministrat cilë në fund dalin kualitativ. Po ka dhe ndërmjes të mëdhaj që atoni ka mëra përshman që kam përshmecion. Është shumë e zakonshme, është shumë e zakonshme, është shumë e zakonshme që një kriministër, po, populist, është shumë e zakonshme, se në izoluve, se da mas në rajonin të bode, se da mas në rajonin të rajonin tonë, në Balkan, prej Slovenisë deri në Shqipëri, prej Kroacisë deri Bulgarië në Hungari, dëshmohet pa fundësish në histori, që besimi në liderin i cilin u thesh, besimi i verbër që këj nuk e dëmton shtetin, që këj na i dëmë të mirën e këj, na i bënë matë mirën e mundshme. Dyshimi parësyshëm, edhe dyshimi parësyshëm e njëjtë. Shpesh është i dëmshëm, është i dëmshëm, shpesh është i dëmshëm për shumë i dëmë shumë sidomos për liderin. Po, dhe krasimi është njafti duar me bo me Urboni në krasu. Jo, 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 jo. Me krasu me Urboni, po, në gjithë vetën që... Po, pe krasisja njësa. Me Urboni. Po, pe krasisja njësa, pëse po të dhamë ty të... Ju ty të se po dhamë, se pe krasu po bënë krasim Zotit Kurti me Urbonin. Ko, po ja njësa e përmena dhe Shqipni, përmena e pronë Shqipni. Po, dhe Shqipnia nuk o shembli maj mire, di Roma. Pse? Po, i ti atë syrë pëse? Po jo, Amezoku ka qenë i mirë. Nështë amenova për Fanolin. Edhaj ka qenë i mirë. Që Albini e ka idol. Edhaj ka qenë i mirë. Pse ty po të dhamë, po menën që po menën e vishë për të këqetë. Jo, ti po menën. Nështë amë të menu dhe për të mirë. Po prandaj, jo, e kime tendencë, e kime tendencë. Po e di se ty po të dhamë. E kime tendencë. Edhe me Zotin Escobar, problemin kërësor e ki. Vishë se ka kritiku një Albin Kurtin. Krasimin më rajë, po krasimin që shë boni? Me Urboni, na krit du të më tut, mu vigilent me qenë, të ka kundështojnë Zotin Kurti në shqitin e Kosovës edhe në hangen e fjallër që bimane. O dhe për tej Balkanit, edhe në Anglinë nëse shkon gjenë shembuj që zbanë mi besu liderit. Si erë Zotin Kurti, këtë kam i bodam. Edhe në Amerikë. Sa ta tjertë kretë e kanë qitë në dritë. Hajri një akën aposash, problemi është Zotin Kurti. Dhe populizmi dhe autoritarizmi ti. Dhe anti-amerikanizmi, pas kam e na izolu Zotin Ti nuk ke ruza në dy tojat e tua, qaq sa unë kom kritika për ishqeverit. Kritika publike, qëndrime publike, edhe bukur të argumentume dhe të pozicionume. A një dhe mirja ki bose, ki bose shka me kritiku. Nuk unë është me më thonë mu, jo, në vetëm e bëj punën tem. Unë nuk menoj që i bëj dëm Albin Kurtit, nëse dalë në këtë studio, edhe i shfash këtë dilemat për to. Asun nuk besoj. Unë menoj që jam të i bëj mirë demokracisë në këtë vend. Po. Dhe unë nuk heqi dorë kurpit drejtës tem. Në çdo rrethon, me thonë ato që e mendoj për se cilin kryeministër, për se cilin ministër, edhe për se cilin njeri që ekziston në udhëheqjen e fatit të vendit tem. Uroj që gjithë jam gabim. Unë nuk vuj për me ashëllu.
unë uroj që gjithë kam jahuq me kritikën tam. Po nuk e kuptoj pse ty duhet me dhimbje son e kritikoj dikon. Jo, pse e kom kritikuar ato dje ose pse e kritikoj këta nesër? Mu po më dhem nuk bën kritika kur gjë të keqe. Jo, jo, as nuk ja vështirëson jetën Albin Kurti. Në është e kundërta. Mos tani se Albin Kurti ka punë shumë mirë, i ka 52% po. Pushtet e ka është njeriu më i pushtetshëm në gjithë historinë e Kosovës. Kur kërkosh nuk ka pas më shumë pushtet se Albin Kurti. Jo, ka pas si Ibrahim. Domethën, jo. Po me numra kësë jo, pa e ka matër dhe horizontal po shtetin. Pa, ajo ka qenë me komuna. Po, dhe me komuna. Po, atër ka qenë, atër ka qenë edhe sistemi tjetër i komuna. Ka qenë me, me... Po, realisht, Albin Kurti, sot është njeriu më i pushtetshëm Kosovë, sepse pushteti i Rrugovës me gjithatë ka qenë i limitum për shkak të unmikut edhe të... Sot e kena pushtetin e plotë. E që është i fitoja pushtet? Dhe me thonë sot, dhe me thonë sot, këqëre shka i një ty bo njerit ma pushtetshëm Kosovët? Këqëre shka i një ty bo Albin Kurti, s'pelini? O jo, mërë, na vetëm po japim dilema tonë. O me qenë ka shumë... O shumë demokratike, o shumë but, o shumë mirë. Disa dilema i ka ozën e Mimi, apo? Po ta kem rasin t'i shprej, do t'i shprej. Po naturisht, po ju du t'a me një fjallën e Mimi, sepse... Nuk po i lidhni gratë flasin, gratë duhet ta ngrisin zërin, ta marrin pozitën që ju takon atyre, jo shua fal dikush, sepse ju takon pozita, ju takon hapësira, ju takon koha. Kjo është